Këto janë 10 shtetet më të reja në botë. Vendin e 10 është Bosnia dhe Hercegovina, e cila shpolli pavarësinë e saj në vitin 1992. Vendin e 9 është Republika Çeke, e cila shpolli pavarësinë në vitin 1993. Vendin e 8 është Slovakia, e cila shpolli pavarësinë në vitin 1993 pas ndarjes paqësore të Çekoslovakisë. Vendin e 7 është Eritrea, e cila shpolli pavarësinë në vitin 1993. Vendin e 6 është Palau, e cila shpolli pavarësinë në vitin 1994. Vendin e 5 është Timori i Lindjes, i cila shpolli pavarësinë në vitin 2002. Vendin e 4 është Serbia, e cila pas ndarjes me Molin e Zi u bë shtet në vete, pro shteti veçantë në vitin 2006. Vendin e 3 është Moldavia, e cila u shkëput në mënyrë paqësore nga Serbia në vitin 2006. Vendin e 2 është Kosova, e cila shpolli pavarësinë në vitin 2008, kurse vendin e parë është Sudani i Jugut, i cili është shteti më i ri në botë, e që pavarësinë e shpolli në vitin 2011.